despair that you swine not no matter what. U knaqa, ju dua shumë të gjithëve. Jemi afër mbylljes së sezonit. Nuk di se si do ja bëj publiku i dashur pa Why Not, se ne do takohemi, ore. Do mblidhemi, do hajmë drekat tona, do ikim te veni. Gledi, bateristi direkt, të shenja, perl, perl. Atëherë, dua të futemi direkt në temë, sepse ky Why Not sot është shumë i ëmbël, shumë i bukur dhe ka artista të vërtet. Mezi pres, që t'ua prezantoj dhe të kënaqemi bashk. Why Not jo shumë i nxehtë, sepse janë ngrohur temperaturat, ashtu si dhe unë do me thënë në veshën time besoj se dukem qartë, që jam zbuluar se është bërë vape madhe. Është bërë vape madhe, ka ardhur vera, jemi drejt fundit të sezonit, dhe mos harroni, Why Not jo gjithmonë i nxehtë, no matter what. Dimër, verë, si do t'jetë borë, shi, atje jashtë, ne këtu jemi flak. Jemi benzina më gë, 6000 benzinë që të tërheq zvarr, kështu që zonja dhe zotrinj, lindni ripin e sigurimit. Exact, exact, exact. Atëherë, të ftuarit që unë do kem tani në studio, janë për herë të parë, ata janë një çift bashkëpunëtorësh, jo në çift në jetën e vërtet, ata janë bashkë në përkoncerte, kanë bërë këngën e tyre të fundit, me zipres që t'i njohim sa më shumë nga afër, ftojnë në studio Silvana Rusi dhe Adi Harizi. Komplimentoj bandën e mrekullueshme. Faleminderit, super banda. Mirësevgjeta, mirësevgjeta. Faleminderit shumë, mund të uleni, pozicionohemi. Unë çunat e bandës i kam era kun tim, për zotin. Sa vin televizion parë që pyes si janë çunat, si kam çunat, a janë mirë. A zemra ime. Çunat e energjike, i çik çokoladë me të mira marrim njëri tjetrin që të dalë një produkt i bukur, duhet jemi të gjithë të lumtur, eh? Siç del gjithmonë. Why not? Why not? Exact, exact. Atëherë, Silvana dhe Adi. Silvana zemër, si të thrasin shkurt? Silva. Silvi, apo Silva? Silva, Silvi. Si t'ju vi përmbar? Silva, tani më tregoni koncertin e fundit bashk, ku e dhatë? Ku ishit? Ku ishit më për të fundit e? Në Londër. A, në Londër. Në Londër. A bukur ishte Londra? Bukur, bukur ishte. A u hodhën pondat, apo hodhën? U hodhën edhe pondat. Po kemi dhe një histori atje ne. Se qa ka ndonë se ne vdesim për histori? Ne kemi shkuar shumë herë në Londër në fakt, po kjo e fundit ishte... Epike. Epike. Qa në ndonë dhe more Adi? Qa nuk ishte, aman. E iku avioni. E njësim që këtu do me thëmë, që të avioni. Aha, iku avioni. E iku avioni. Shumë bukur, kishim nuk e di sa orë për para, që ta prisnim avionin, shkon të njëri, shkon të tjetër, shkon të orarin atje, ok, qdo gjë në regull. Po shtyhet, thot, ok, u shty. Po shtyhet prap, avioni ok, dyp, u shty. Ndërko avioni kishte ikur edhe ishte në Tiranë, ne në Londër e hapë në aeroport. Mos më thoni që lekët që i morët në koncert i argjut në aeroport. Po preme dhe një bilet tjetër, po bëme dhe ca bilet. Qereku, po. E mirë qereku. Po sa ndetëm 24. Sa ti fakte në aeroport të organizuam një mini fest vogës, që të bënin? Me vërte. Po kishtë një piano atje, ja morëm këngës, me vërte. Me bira, njëzetor, që të bënim? Po pas këni bëtë, po pas këni bëtë koncertin e dytë? Së morëm lekë. Po, je, je, je. Por që për mua vle, banda Duar Trokitje, artistët hidhi kut dush, si thon shprejës, artistët hidhi kut dush, prap së prap, artist ngelen, muzikën e tyre do bëjnë, e ka lezet. Ku do që djevi? Për qef të shpirtit. Jo, u knaqem, u knaqem. U knaqem. E mbyllë, e mbyllë. U të gjyra mbanë men, pasaj. Së të mbalmen. Silva dhe Adi, ju e keni nisur me koncertet, me live-et në përklubet e Tiranës. Si ka nisur njohja juaj bashk? Në fakt, Adi ka qenë një nga klubet e Tiranës, më përpara, para meje, dhe unë kam shkuar më vonë. Aty ka nisur bashkëpunimi jonë, duke qenë se kishe shumë këngëtare dhe, okej, na qëlloj që të këndonim bashk, se kombinoheshin këngëtaret, po qëlloj një kimi artistike
shumë e mirë, edhe që atëherë ne nuk kemi shkëputur në asnjë moment. Dhe ndërkohë edhe bashkëpunimet i keni edhe në këngë, më thonë përveç se jeni në për koncerte bashkarisht, keni bërë dhe këngën tuaj të fundit. Po, i kemi dy, kemi disa materiale në fakt. Flasim për materialin e fundit Osa Mirë. Dhe tjetër material që ka ardhur? Zemër. Zemër, janë të dy që kanë dalë? Kanë dalë diku afër njëra tjetrës. Super. Arsyeja? Shikon, ne nga që kishim shumë vite që këndonim bashk, nuk kishim asnjë këngë bashk. Me klip? Edhe me klip. Se për të kënduar këndonim, po thuaj se çdo mbrëmje. Edhe vendosëm të bënim një material të dy, së bashku, këngën tonë, që edhe nëse prezantohemi dikut, kemi një materialin tonë, jo vetëm këngët e botës. Bravo, bravo, që është kënga juaj. Kush e ka realizuar këngën Osa Mirë? Kënga Osa Mirë është realizuar nga Alske Dërënja, okay. Që e ka bërë tekstin dhe muzikën saja, ndërsa produksionin, Kedi. Kedi? Po. Ok, njofim Kedi, në shumë i mirë, shumë i talentuar, të dy çuna. E përshëndesim, i përshëndesim çuna. Edhe klipi shumë bukur, zemër, kush u kujdes për lukun tënd? Është kujdesur. Se ne për goca, në goca që mua betësh kemi, o burna, fajnë. Tani është kujdesur motra ime. Vërtet? Po. Motrën unë kam tre motra që janë make-up artist. Ua, tre, futa dhe vetën tim. Apo tre? Tre! Unë kam shumë motra. Nuk munda. Kjo ishte e fort. Ne jemi gjasht, të kupto? Okej. Jemi gjasht. Sa i bije, tre tani janë make-up artist. Njëra nga to. Aha. Edhe gjithmonë kujdeset për lukun tim, qoftë edhe për veshjet, qoftë edhe për pamjen, flokët, make-up. Nice, nice, nice. Ndërkohë për Adi, normalisht Adi në... Edhe për mua është... Kujdeset do njërë dhe ajo modra ime. Pa tjetër, pa tjetër. Super fantastike, Duart Rokitje të mija, Zema. Faleminderit. Duart Rokitje të mija, Adi. Faleminderit. Ma pëlqen. Atëre kënga shumë e bukur, ka një dedikim specifik, ja keni, me thonë, se cili nga ju, e ka dedikim për dikë? Ne jemi munduar të dedikojmë pjesën e parë, duke qenë se jemi dyshe që këndojmë, por që nuk është specifik. Nuk është specifik. Se nuk e kemi bërë vetë, kjo s'ka rëndësi, se mund edhe mos ta bësh vetë, po e gjem vetën edhe bën dedikimin, por është për të gjitha të çifte që ndjen vetën të lidhur me njëri tjetërin, qoftë në muzik, qoftë në biznes, qoftë në dashuri, kudo. Në të gjitha mënyrat, në gjitha mënyrat. Në të gjitha mënyrat. Good vibe. Good vibe. Good vibe. Osa Mirë, fix, Osa Mirë. Osa Mirë. Exactly. Ndërkohë, kënga juaj tjetër, që ka qik muzik më ndryshe, është pak më material, dance hall. Po, modern. Edhe kjo nuk është modern, po ka pak më tepër nota tradicionale. Je, pa pak më shumë tradit. Kurse kënga Zemër është më ritëm. Zemër është më ritmike, është totalisht diçka më modern. Okej. Atëre, duke që nga realizimi i klipit që kënga ka i qik më ritëm ndryshe, duke të më pëlqejnë shumë ngjyrat. Jemi munduar të sjellim këto ngjyra meqenëse ishte verë. Ti me syzet shumë bukur o jetë. Faleminderit. Edhe ti o jetë, edhe ti më vjen ke. Pa tjetër, pa tjetër. Kështu që këtë këngë të realizuar prapë nga çunat? Jo, kjo është realizuar nga Apollo. Apollo? Kam dëgjuar shumë fjalë. Kam një dobësi për Apollon se është artist i mrekullueshëm. Ndërsa teksti dhe vin... Prapë edhe kemi prapë bashkëpunim tjetër. Po, kemi dhe i tjetër. Okej, do me thënë prapë bashkëpunim me presin... Apollo. Me ju të dy bashkë. Po, bashkë. Dhe Apollo. Shumë shpejt. E presim. Oke, jeni të gjuru klipin, se mos duhet ikni të gjoni klipin, mojnë. Në falë se më bajtë të më gjatë. Mirë do ikë. Ska që të mbarojnë dhe direkt do ikë. Oke. Po thoja që vinë melodike dhe tekstin e ka bërë Angelo Koqi, bashkë me mua. Kam dhënë dhe unë dimën ti ma aty. Ke dhënë, do me thonë ti e pas ke qik me dedikim këtë radhë. O. Do një gjë personale, do një gjë këshu. Po ku dihën që ka patur aji Angelo. Nuk e di që Po mirë, me qëra mua beti, me qëra mua beti, si jeni këshu nga gjëndjat civile? Po pyesi. Adi, si jeti? Unë jam i martuar. Adi i martuar. Kam tre vajza. O, t'ka bekuar zoti. God bless you. Mi qunsh. Mi qunsh, mi shala tani. Tani, që ati kisme. Silva? Unë jam e lumë. Ti e lumë të? Jam bejshar. Më falni, rubja që qeshi aty është i martuar. Do me thënë, është i lumë të robi bejshar, rube? Jo, mund t'i është lumëtur dhe i martuar, s'ka do të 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 qeshë nga mëllurë e si. Unë jam e lumëtur. Jam shumë e lumëtur. Nga smojnë qunat njëri tjetrin.
I kemi të mirë, i kemi të mirë. E dashur këshu, këshu, a? Këshu. Këshu, mirë. Po të pse, për në arsye, koncert të thuaj, karriera. Puna, puna, në mbyti puna. Karriera, kona, karriera. S'kemi kona, mbyti puna, të lutë, tani. Po mirë, po t'i adi për shëmbull, si a bon që të mbash edhe familje, ndërkohë të vazhdosh dhe karrierën me udhëtimet? Do sakrifikojmë pak, çfarë do bëjmë. Çfarë do bëjmë? Këtë zanat kemi zgjedhur, këtë do vazhdojmë. Sa vite ke që je pjesë? Kam mbi 15 vite që merrem me këtë. Me muzikën. Ashtu kemi vazhduar, dal nga dal. Mirë je, mirë je, mirë je, kishë sa i qetë është. Po, shumë i qetë. Më pëlqen se kemi edhe ne ato gjërat tona. Unë kam, domethënë që jam në muzikën live edhe që unë paguam për këtë punë. 3-14 vite, diçka tjilë. Me thonë jeni aty. Shof që në aktivitetet tuaja, së fundmi, keni bërë shumë bashkëpunime këngë populore, këngë potpurish, do me thonë këngë që shoqërojnë shumë edhe dasmat. Dhe pytja jo në shumë datat si jeni me dasmat ani në verë. Hamo, Adi. Tashmë i kanë filluar, kanë disa koqë i kanë filluar sezonin. Aha. Por, kemi ngo gjatë ngarkuar. Jeni të ngarkuar, do me thë. Po ku keni qënë këshu me dasma? Po kemi qënë në gjithë Shqiprin, kemi qënë edhe jashtë vëndit. Kudo? Se po ti marrë tani një nga një bëhet rrishti, fillon këtu më baron, nuk e dim se ku, por që realisht dhe këto materiale që kemi bërë, potpurit dhe kolazhet e ndryshme, kemi bërë për këtë arsye, sepse ne këndojmë edhe në dasma bashkë, dhe e dasmat kanë lekë. Publiku do të shikojë edhe ata anën tonë, jo vetëm këtë pjesën tjetër të muzikës moderne që mund të luhet në përlonxhe ose klabe. Kështu që kemi vendosur të sjellim edhe atë. Patjetër. Po ka shkuar mirë, mirë. Po mi pyetja ime tjetër është ku martohen më shumë shqiptarët? Ku ku kërcet më shumë ahengu? Ku kërcet më shumë ahengu? Po të gjitha trevat e varet se ku. Jo vetëm Shqipëri, po flas për edhe jashtë vendet. Po po, ku martohen më shumë shqiptarët që kërcasin ahengun? Por me eksperiencën time në zonën në Maqedoni, Struga... Di bërë bëhet nami? Po, bëhet nami, bëhet nami. Gjithmonë shqiptarët e djegin vëndin, djegin dasmën. Ku do t'jenë në dash këtu, në dash jashtë, dash gjitha trojet ku janë. Dash të Maqedoni, dash në Dibër, dash në jashtë. Është e vërtet, po Maqedonia njerë i kanë këto regula që i bëjnë dasmën nga sa ditë edhe investojnë shumë. Po, nuset, fustani parë, i 2-3 euro, fustani 2-3 euro. Bëjnë atë paradën që fillon dasma, nuset, ato gjithë zonjat, zonjushat, bëjnë atë kërcimin. Paradën me fustane, kush e ka fustane më të bukur. Më të bukur, po. Po, mundësisht ta kenë më të bukur dhe se nusja, nuk ka rëndësi se nusja. Më të bukur se nusja. Po, o, zot, që sikleti. Jo, aty s'merret vesh kush është nusja. Po mirë. Po ju, kur juftojnë, jeni ushu nga ana e nusës, apo nga ana e dhëndrit? Po qëllon, varet, se si mund t'i dasma. Ska lidhje. Nuk është se ka shumë lidhje. Po me këto të hedhurat si jeni, me këto të hedhurat. Këto kishim me rakë, ne si why not pysim shumë për këtë pjesë. Ta themu. Mirë, a? A tregoj Silva se Silva i ka qef shumë legët. Ah, desi pare. Shbinjakët të burë. Shbinjakët të burë. Tani në Shqipëri. Desi më nese, si që marim, i hargjojnë. Nuk kemi egoista, nuk kemi kopraca. Jo, jo. Emi dorlëshuar, konkret. Tani, përsa i përket dasmave, në Shqipëri, janë këto të hedhurat, janë që kësi me kararë. Nuk janë shumë dorlëshuar. Kurse, andej nga e krau që tashme për para, janë më dorlëshuar. Jemi mirë andej. Ndërko, cilat janë këngët që ju i vini flakën kur jeni duke performuar? Cilën këngë lu menç publiku, jo vetëm tuajon, edhe shqiptare. Ka shumë këngë që i pëlqenë dhe ne i bëmë. Një. Mi dhe flak mali tim, me që është me flak. Mi dhe flak mali tim. Qishe dënë shqyqëria. Ajde ju i që qek. A mundet të lutemi që refrenin të kapë një të dy këtu tani, këtu ku jeni tani. Cilin nga këto? Hajde lu i që qek. Hajde luj i qyqek, o mori i shyre, tina i ka lekre, sa pas të leze. Hajde luj i qyqek, o mori i shyre, tina i ka lekre, sa pas të leze. Luj i qyqek! Bravo, bravo, bravo! E jo më kotë ju pyta se në fakt ne këtu në Why Not kemi gjithmonë në lojrat me muzikë.
Bëhemi gati për Silvën dhe për Adin me lojën e jukebox. Unë do të doja, duke qenë se jeni të dy, unë do të doja të provonim një herë Silvana Rusi në lojën jukebox, të provonim edhe Adi Harizi në lojën jukebox dhe pastaj që të dy bashkë, duke qenë se jeni dhe si ortak që shkoni kudo dhe tashmë po performoni dhe me klipe bashkë. Uroj mos na biri prapë në këngë popullore. Se ngjelim duke gëduarve të popullore. Ska gjë zemër, ne përgjithsi këtu mbahemi për rock music. Kështu që mendoj, ajo finale ju të dyve? Do e zgjidhni vetë finale ju të dyve. Okej, do e zgjidhni vetë. Super. Okej, Silva, skena është për ty e dashur. Tani në Wild Off, jemi në lojën e jukebox. Yeah! Loja e jukebox në Why Not. E dashur Silvana, je gati? Gati gjithë. Super, super. Atëre, shoju se kush është kënga e parë që do këndoj Silvana këtu. Oh, Michael Bublé, Sway! I love it. I love it. Me zipres. Okay. Momenti jot. Adi, kështu që hajde e dashur këtu. Adi, të shohim se kush këngë do bjeri në jukebox për ty i nderuar. Aleksandër Gjoka, dashuri së shkuar. Oh, suki, suki. Ta dëgjojmë. Ta dëgjojmë njërë. Skena për ty. Më flisje pra, je me vetën ti me djej shudi. O, a pane besi e gra, unë i papat më dashuri. Sa këti me kdeje pra, je më sjellë më djeti tani. Jo, si haroj unë atë si që më t'ishti në shdo qas dhe shdo moment. Sa marruan putjet mjan dhe pse pshe unë e ilan diku atje. Ej, të thras dhe të mendoj daj të lutem sot të aftoj të takoj. Do se vitet i kishpej, o pse në nda, o pse në nda. Bravo, Adi, bravo!
Fantastic. Tani, jukeboxi u bë, njërë për Silvano, njërë për Adin. Po si kur të këndonit edhe të dy bashkë, ashtu si që ju këndoni? Ua, pa tjetër, e me zi presim. Why not? Why not? Skena është për të dy, jo, ju lutem. Faleminderit. Faleminderit. Ja ku ju kam të dyve të pozicionuar, tani më thoni, çfarë këngë do këndoni bashk? Ne kemi vendosur që të këndojmë një këngë posaçërisht vetëm për ty, sa i zezo. Oh, e vjen. Që të kërcesh dhe të kënaqesh. Patjetër, gati, gati. Banda, let's go. Okay. Përmirësojmë çik edhe në frymarrjen. Hajdeni këtu okay. Tekun. Hajdeni këtu. Tani, duke qenë se jemi në mbyllje të intervistës, do doja të dija si u ndjet. Super. Unë u kënaqa shumë. Faleminderit shumë, jeni të papar dhe unë juroj shumë sukses. Faleminderit. Koncerte vuj inshallah. Dhe sa herë keni projekte të reja, i keni dyert e hapura në Wine. Do vim shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Thank you. Silvana e madhe. Adi, sa i qeshur, gjithmoni qeshur të lutem. Okej, okay, kishën Silvana dhe Adi, faleminderit zemër. Studioja për ju. Yeah! Bëhemi gati. Bëhemi gati se tani do vi një ëmbëlsirë. Tani në Why Not është momenti të falenderojmë bashkëpunëtorin ton, Buzi Store. A i dini se Shqipëria ka mesatarisht 300 ditë me diell, kur natyra na e ka falu këtë mundësi, pse i fikni dritat? Buzi Store ju jep zgjidhje ndriçimi me zero kosto energji elektrike dhe montimi. Ndriçuesat me panel diellor kanë zëvendësuar dritat rrugore, ndriçimet e bizneseve, shtëpive e të tjerë. I montoni vetë, s'ka nevojë as për kabuj, as elektricist. Karikohen vetë ditën dhe ndizen automatikisht natën, rezistente ndaj çdo kushti atmosferik. Për projektor me panel diellor, çmimet e Buzi Store fillojnë nga 1490 lek, sepse ju tashmë e dini, Buzi Store është më lirë se kudo. Yes! Tani në Why Not, jemi në një moment special, është momenti të kuar speciale, le të themi që tani kjo studio do zbukurohet. Besoj se deri diku kjo studio është zbukuruar dhe me mua, apo jo, Djema? Yes! Po prisni, prisni!
Artistja që ne doftojmë në studion e Why Not, le të themi që është në qendër të vëmendjes, për shkak se ishte dhe pjesë e shtëpisë së famshme Big Brother. Ajo gjithashtu njihet si këngëtare, njihet si një fotomodele shumë seksi, njihet si blogere, si influencer, sa po kanë nxjerr dhe këngën e saj të re, Bye Bye, dhe ne kemi kënaqësi ta ftojmë në studio Casey Medini! Për ty, a? Kjo është për ty. Le të themi që e mori vesh gjithë televizioni që do vije dhe të shikoj e çuna. Tu pa gati me njëri tjetër bukur, era bukur se si na bën sot se duta shoh, na shofi Casey. Zemra ime ja ke marr me njën çunave. I çik po. I çik ti shumë. Është fix për të thënë why not? Apo jo, zemër. Casey, atere, ti dole nga shtëpia më e famshme dhe ne do të donim të dinim si ishte feedbacku i daljes tënde. Si e kanë pritur njerëzit, sepse le të themi, diçka që kemi komentuar edhe më përpara, janë futur shumë VIP-at tek shtëpia e famshme dhe e kanë prishur figurën e tyre me ndonjë gaf, me ndonjë koment që s'është dashur, apo me ndonjë lëvizje të gabuar të lojës së tyre, edhe me daljet e tyre. Por në rastin tënd për shembull, nga hyrja dhe mënyra se si dole, ne do donim të dini si e priti publiku daljen tënde. Okej, tani si fillim kur hyra, synimi im ishte që si do hy me këmbët në tokë edhe trutben, ashtu dola, do si hyra dola, njëta gjë, do të thonë, u prit shumë mirë dalja ime, do të thonë nuk kam njerëz që më urrejnë. Pata pak njerëz se tani I normalisht cipo, i kemi këta që na kanë. Dy shqiptar me imenje nuk i gjen ojë. Bravo, pikërisht. Jeta është preje. Por që feedback-u është shumë i mirë. Nga të vegjlit e të ndenjë, të gjithë më duan, më supportojnë, më respektojnë, edhe për mua është... Nisi Why Not kemi mëra këto gratë e lagjes, ku të shikojnë, ato janë, ato janë mëra ku jo mima. Ato vinë më thë, më staj mirë që je ti o të keqë, një një këshu si ty dua unë për djalin tim. Me më po që të bëjë unë dhe, më staj të gjitha zi, unë që të bëjë. Ndërko, je bërë, ke mbajtur relata misore me personazhe që kanë qenë brënda tek shtëpia? Me të gjithë e që flasim bashk. Po, me të gjithë e kam patur shumë mirë. Si do brënda dhe jashtë. A jeni frenca në Instagram, Facebook edhe në Snapchat dhe TikTok? Kështu? Nuk më kanë rasti, tem të drejtën që të takojmë shpesh, se cili ka angazhimet e ti edhe unë pashtu kam qenë shumë e zëmë, por me një 2-3 veta, po. Me kë, për shembull? Me Antonetën, Antonetën kam shumë shoqe. Ta përshëndesim me çfarë do të thotë. Është edhe shumë, është shumë e dashur, është shumë e qetë. Të tjerë, do të themin të tjerët. Fotinia, me të gjithë pothuajse. Marrëdhënie të mirë. Po, me Kevinën po ashtu. Kevina si është? A është shpirt. E binjakët, ti je shenja e? Unë jam Luani. Luani, një Luan. A nuk duken që jam si Luan? Me flokët sot po. Ky luku, ky luku jot na pëlqen shumë, komplimente. Yes, of course. Dhe ma ju pëlqen luku? Jo, jo, Dori. Dori me ty e kam. Të lutem. Do ma shpjegosh i çik si duket luku i Casey. We'll be right back.
Oh, yes. Këto kohë ke qenë shumë e komentuar zemra ime mbi të gjitha për aty tre këngëshit imaginar Casey, Kristi, Zaza, ka qenë tre këngësh imaginar dhe unë do doja të dija your state of mind. Si je përballur ti me komentet apo me pyetjet që mund të të kenë bërë për këtë gjë? Dua të di si a përgjigj fare. Si a përgjigj fare? Fare. Bëri pak çudim fillim, po pastaj u mësova se ça të bëj. Kush ndodhi? Ti nuk dija gjë fare për asgjë. Fare. Asgjë nuk dija. Të drejtën më shumë nuk është se i kam parë, as komentet, as këto portale që kishin nxjerr këtë lajmin. Më shumë me të dëgjuar që më kanë thënë njerëzit e mi të afërm, edhe kaq, e kam lënë nuk as nuk dua ta diskutoj, as nuk kisha qeft mëra vesh më shumë se ç'bëj edhe bye bye. Bye bye. Bye bye. Dhe ja ku jemi të bye bye. Në fakt, kënga më e re nga Casey Medini bye bye ka pak ditë që ka dalë edhe ka patur goxha feedback pozitiv, është një këngë shumë summer, komplimentet nga Why Not. We really love it. Ne na pëlqen shumë. Edhe do donim të dinim për shembull, ta thuash diçka për këngën, për tekstin, temën, ja dedikon dikujt këngën Bye Bye? Nuk ja dedikoj askujt. Kënga nuk është shkruar nga unë, por... Kështu që s'ke në i dedikim? Kush do t'a marrë për dedikim t'a marrë, themi jo. Apo si të shprehjes shqiptare, kujt i djegi, le t'a mbaj. Pikërisht. Kënga ka qenë gati, do më thënë isha me shumë fat, sepse pare se të fja në Big Brother, e kisha një projekt që gati. Kjo dhe, ka qenë? Po, ka qenë gati. Do me thënë kjo nuk që ka me vërtet fare personale si këngë që mund t'a marrë. Okej. Okay. Po, më pëlqen koha kur ke nxjerr. Po, ishte gjëgjë e shkruajtur, si që gjëgjë e shkruajtur. Okay. Erdhi në momentin e dur, doli në momentin e dur. Gjirova klipin, është bërë për 8 orë. Është bërë për 8 orë? Po, kam baruar shumë shpejt. Do më thënë, shqyqy që e kisha gati, vetëm kemi shkuar, kemi gjiruar, është baruar, kemi postuar dhe deri tani jemi shumë okej. Okay. Jam shumë e lumtur. Kënga është shumë summer, ne na pëlqen shumë edhe realisht shpresoj dhe i sugjeroj të gjithëve të futen në YouTube, në kanalin e Casey Medinit, ta klikojnë këngën Bye Bye, ta dëgjojnë dhe ta bëjnë share everywhere, sepse këtu shifesh është një sot për sot, është shpreha klasike. Pra, ja ku jemi sërish në studio, kënga Bye Bye, që ne na pëlqeu jashtë masë shumë, so smooth, shumë afrobeat, ha? Je frymzuar nga afrobeat? Po, e zgjoj shumë këtë këngë të afro, edhe kisha dëshirë që të cilë diçka ndryshe. Edhe ja ku e zollu. Dhe ja ku e zollu. Një këngë afro nga një bardhoshe. Nga një vajzë bardhoshe, sy bojqeli. Me flokët bjonde, base kjo kultura afrobeat të ka frymzuar dhe për gërshetat? Po. Fair enough, zemër. Yeah. Po mirë, okej, si një pytje kemi ne si Why Not? Ha një herë. Sa ko të desh ty për të thonë bye bye? Po, 8 orë, oza. Tak fak. Me make-up, me veshje, me gjitha. 8 orë? 8 orë. Okej, fair enough, ne? Okej. Te torë tak fak e shënuam, do me thënë të dashura vajza, nëse do një t'i thoni dikujt bye bye, i keni te torë në dispozicion, po një herë për gjithmonë, po flasim për këto bye bye. Të karasisur të thuash bye bye dhe t'jesh këthyre prap, me qëra fjalla? Ja. Se vetë binjakët e bëjnë këta? Apo bëdhe dhe nej luane, nej akrepe? Jo, je. Po normal ashtu do thuash ti se ke nusën të shpia? Jo, as njoni, ja? Jo. Okej, në rregull. Dhe po vjen sezoni veror, edhe donim të dinim ne si Why Not, gjithashtu dhe shumë shokët e mi, donim të dinim si të gjeti ky sezon veror. Të gjeti single apo në kuadër të lojës, single unë, single ti, single as njëmi? Bukur ke dyta po single. Single. Ke dyta më pëlqeu po jo. Ja ku gëzuam ne të gjithë si staff. Casey Medini single. Okej, ke marrë ftesa për kafe këto kohë të fundit apo? Roza, kush vjen të bëj ftesë për kafe? Kam frikë Sabianin. Duke do ngjeni pa martuar.
radio. Po mirë, si do të ishte ftesa për kafe më e bukura për ty që mund të ta përballoj edhe Sabiani? Ftesa më e bukur. Vjen aty te dera, tak tak. Direkte, ta hapi derën Sabiani. Direkt, nuk kam më tani. Nuk kam më mundësira kafe takime kështu, s'bëhet fjalë. S'bëhet fjalë. Te dera edhe do dalë Sabiani. I pari. Po. Po e kaloj provën, okay. Po se kalem bien keq next. Kesi, e kanë komentuar njerëzit të këtë natyrën mbrojtëse që ka Sabi me ty, që është baba ka që përkushtuar dhe ka që protektiv. E kanë komentuar shumë, shumica ose shumica edhe për keq, po shumica edhe për mirë. Tani, kush është ai prind që nuk do të jetë protektiv për fëmijën e tij? Jo, prind është protektiv. Po dhe ne që s'kemi fëmijë bëhemi protektiv kur mendojmë ku një ditë do të kemi fëmijë. Domethënë është natyra njerëzore. Pa e ka një është aq i përkushtuar pas meje, ne kemi njëri tjetrin, jemi si motër e vlla. Pastaj pse jo? Unë jam shumë e lumtur. Është marrëdhënia më e bukur. Bravo. Kjo është për tan tan. Kjo është për tan tan. Kesi, kur keni qënë të këto pjesa finale e shtëpisë famshme, kur është bërë dhe posti mbrapa, jeni, me thonë, në backstage, jeni ndeshur me Robertin? A, po. Dhe ke pritur, çfarë sjellje ke pritur nga Roberti dhe çfarë sjellje ke marrë, mund të më thuash? Një sjellje shumë fantastike. Ishte pak e sikletshme, të them drejtën, duke qenë se shumë gjëra ndodhën, e ke parasysh çdo prind mbronte fëmijën e tij. Edhe ishte shumë, por jo, shumë mirë. Shumë mirë, erdhi më dha dorën, tha suksese, i tha shumë faleminderit, gjithashtu edhe për fëmijët e tu. Si e pe, se, për finale Roberti ka qenë aty bashkë me vajzën e vet. Po. Kështu që kishte një marrëdhënie siç e ke ti me Sabin? Pa, është e njëjtën marrëdhënie siç kam unë me Sabianin, ashtu dhe ai me vajzën e tij Gala. E njëjta gjë. Ishin të dy dorë për dorë, tërkohën bashkë, edhe thash atëherë më kupton edhe ai ose e kupton dhe ai situatën që kemi qenë. Unë dhe baba im ose baba im, sa. E po pikërisht, ne jemi në Why Not, kalojmë tani direkte te një lojë. Ti e di që Why Not mbahet për lojra, përveç se intervistës Fani, ti e di ku ke ardhur te Roza, po nga smova i çik, po zbra i çik gallat, po zbra i çik humor, nuk na rrihet ne. Ja. Dihet. Loja e parë që ne kemi menduar për Kesin është loja me shoca. Okay. Je gati. Do kemi Joyn i cili do shërbej. Kështu që bëhemi gati për lojën me shoca. Sa më përqen kjo fjalë urt popullore shqiptare. Po, patjetër. Shocat i kanë cilëmi një tabaka të veçantë, është një tabaka artistash. Tamam, të lajë. Edhe pyetjet për artista janë, shpresoj që të përgjigjeni. Patjetër. Tani më falni sekond, si funksionon loja i nderuar Joy? Loja shumë e thjeshtë. Unë bëj një pyetje, ti ose i përgjigjesh shumë sinqerisht ose do pish një shoc. Okej. Po kemi alienët. Kemi alienët që kontrollojnë qoftë gjinin jena apo jo. Haha, po. Joy është toksori. Yes. Dakor. Je gati Casey? Shumë gati. Mirë, nisi me Rozën. Cila është? Sa bukur ishte kjo. Cila është gjëja më e çmendur që ke bërë me një djalë? Tregoj ose? Gjëja më e çmendur që kam bërë me një djalë. Më shumë kam bërë me shoqe gjëra të çmendura. Më shumë kam bërë me shoqe. Me djalë. Si se beson ai? Pse mos se beson? Me djalë. Beson ju banda? Mos i bëj vish ty se ti jesh me një djalë. Me një djalë pra, po pra, po pra, po po po, çe loç po mendojm bre. Çe s'po di. Se ka ikur ndonjë motor i ujit më majtas? Un po e pija gëzuar. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Oh, this is nice. K,
Casey, cila është gjëja më e turshme që prindrit kanë zbuluar për ty? S'ka zbuluar asgjë të turshme. Dhe jam shumë sinqert për këtë gjë. Një të turshme kanë zbuluar ata. Po çfarë? Kush ishte? Kujto. Ç'të di ka fund. Të turshme. Po që putha live në emision. Gjë, është gjë të turshme, po s'kam bërë ndonjë gjë. Mirë, pra pije. Ta pije tani. Dakord, patjetër, patjetër. Po, po, po. Let's go. Roza, cila është gënjeshtra e fundit që ke thënë? Tregoj ose pi. Kjo para asaj. E bukur kjo. E bukur Kesi, e bukur kjo. Po vi. O, jo. Kjo është, po vi. Po, kam qënë vonë. Kam qënë vonë edhe kam thënë po vi. Jam rrugës. Jam rrugës, kena ndodhë shpesher. Po vi rrugës jam. Edhe unë, po vi. E them shpesh. Po. Casey, në thuaj diçka që nuk e di asë një person për ty. Një sekret ose pi? Një sekret? Ha. S'kam një sekret. S'ke ndoj një sekret? Një sekret, se këtë kemi plot në, po pëse këtu pëtë të regojt. Aja, e tiju, e tiju, e tiju, një që s'pam. Bo, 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 bo. Roza, ke lëshuar në njërë gazra egzoterike gjatë gjirimeve të Why Not? Jo! Roza, ti pas në më të të mërshme të pytje të mija. Po, se mi ba mu këto pytje? Rastësia. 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 Jo, jo. A të pje një për qef, tani. Unë po e pi për qef me kënajsi, por që... Jo, po ti? Kemi njësur, shumë mirë. Nuk mundem! Ne që vim nga jashtë, si kemi fare këto. Casey, ke parë në një ëndër erotike kur ke qënë brënda shtëpisë të BB, VIP, AL, TTV? Jo, s'kam parë. Shumë njësa thëndi që shikojmë ëndra të tila, se ditës e që nga dronin të gjyrat. Unë më shumë kam parë mangëta të brënda. Në vërte? Kam parë ëndra të këshia. Unë nuk parë shofë ëndra. Por aty brënda kam parë gjëra shumë kështu të frikshme, ndoshta edhe mendime, cikleti, që që farë këndohë dhjashtë të gjërat. Kapas dhe Sabianin të krevatin gjitur, që të shikojmë. Kjo është. Fair. Po të ndetja i shumë kohë sa ti duhet të shifë të dhe ëndra erotike, kështu që për mua është fair. Blen. Roza, ku e kush është moderatorja që të bezdis më shumë në ekranit shqiptare, ose pi? Zuar. Po tani më. Casey, Kristi të djeli në shpirtur në një program televiziv, të pi një shots ose të marri ty në telefon. E një ta gjë për ty, merë Kristi në telefon ose pi një shots. Grupe, ku jeni? Kjo ishte dis. Kur je nga fjeri, tana i bënë. Qam nga fjeri. Edhe qam nga fjeri. Banda. Falimderi, kjo ishte loja. Kjo ishte loja e shocave në Why Not. Falimderi, Zoe. Kalojmë në pak publicitet dhe kthehemi prapë. Jemi në Why Not, është momenti të falenderojmë bashkëpunëtorin tonë Djama Resort. Në Durrës nuk mungojnë hotele që përshtatën me nevojat e mrekullueshme të jetës së natës së mysafirëve. Por, nëse jeni një familje ose një çift që kërkoni privatësi relaksuese, larg zhurmës mondane, ku plotësohet çdo dëshire juaja si një terapi, atëherë Djama Resort Conference & Spa është vendi i duhur për ju.
Vendodhja ofron një pamje të mrekullueshme të detit Adriatik, por ajo çfarë bën edhe më të veçantë atë është fakti se ky resort gigant, i cili zë 16.000 metër katror, është i fshehur me spishave direkt në dalje me detin. Djama Resort mirëpret klientët e saj 12 muaj të vitit, ku në çdo stin mund të shijoni magjinë që ofron. Nëse ende nuk keni menduar se ku do t'i kaloni fundjavat tuaja, atëherë keni zgjidhjen perfekte. Një arratisje në Djama Resort, ku mund të rezervoni një dhomë deluxe me pamje nga deti, të shijoni mëngjesin në zhurmën e valve të detit dhe hijen e pishave, të kaloni kohë në pishinën ton dimërore dhe pse jo të konsumoni një drekë në restorantin ton a la carte. Aty ku dashuria për gatimin dhe shërbimi me standard 5 yje takohen bashk, vetëm në Djama Resort Conference & Spa. I gotta be cool, relax, yeah. Get on my tracks, take a battery in time. I take a long ride on my motorbike until I'm ready, lady, lady. Që përshëndetët Casey, zemra ime, gëzuar zemër. Gëzuar. Direkt e tu me te së dytia energjike më e mirë. Të gjithë e dim, sepse më ndjekim në rrjetet sociale që mua më shoqëron pa fund. Këtë kishit edhe brenda te shtëpia. Po, edhe unë pi çdo ditë, si kjo, nëse s'pi kështu, nuk jam dot nga gjumi. Kështu që gëzuar është e nevojshme. Dhe ndërkohë t'ia bëjmë çik edhe djemve një çok. Patjetër, ti do bësh gëzuar, unë do shpërndaj kanacet e 82, pia energjike originale nga Holanda, e cila... A, shtu dhe, pritë majmë edhe tek-tek-tek-te. Gëzuar. Bravo. Gëzuar. Loaded with energy, me Casey Medini dhe Roza Latin. Me rrava. Gëzuar, ja, ja. Gëzuar. Yes. Po të shikos, e ka aq me qef 82-shin, sa shi qa i ka bërë. Yes! Ok, Casey, ka që ëmbël, ka që mirë sa je Luma i Sabiani që t'ka rritur, po ndërkohë t'ka rritur dhe mami. Po ndërkohë ke edhe një mami. Kam edhe një mami të bukur. E ke një mami shumë të bukur që e ke si shoqe. Kur e pam në foto, tham vërtet sikur e shoqja jote. Shumë, shumë e bukur. Dhe nga që normalisht komentosh vetëm me Sabianin, se Sabiani këngëtar, plus edhe Bigu dhe gjitha. Po, pse showbizit. Bravo, mami nuk është se e ke komentuar, kështu që ne do donim të dinim, kështu si why not, marrëdhënien tënde me mamin. Është e njëta marrëdhënie siç është me Sabianin, por thjesht duke qenë se nuk është pjesë e showbizit, e botës së artit, e televizionit, edhe gjithmonë kam patur një dëshirë që ta lë pak më njan, dhe sepse ajo ka jetën e saj, nuk ka dëshirë që të dalë shumë nëpër portale ose nëpër intervista kështu gjërash. Dhe gjithmonë e lë më njan, por jo më njan për keq, thjesht dua që atë keqësinë e saj dhe është okay. E kam si motor. Po është edhe ajo aq protektive? Sa, po, dhe ajo, e njëta gjë. Po, s'ka zonë hapë. Unë jam rritur një dashuri shumë të madhe, nga ta të dy. Edhe, janë që të dy njësoj, nëse nuk më shkuar në babi për gjysore, më ka shkuar dora e para, ose nëse, janë të dy këshu, 24 orë, pas meje. Ka lezet, zemër. Yeah. Çfarë ke marrë nga mami? Çfarë ke marrë nga jo? Nuk e di sakt çfarë mund të ke marr, po sy ti ke nga Sabi për shembull. Janë të dy me sy jeshil. Do kam dalë me sy boqelli. Ajo ka hundën e voçkël, edhe babi s'e ka ndonjë hund. Po. Ka dhe ai të vogël, buzët.
këtë pjesën e natës. Mund të them që ka marrë më të mirat e të dyve dhe janë miksuar dhe ja ku jemi. Ja ku jemi, zemër. Tasha, kush do të thonë që do të aftoj për kafe, dihet që Sabi para që del një herë hapi parë, pastaj është Kesi mbrapa. Baje mirë me babin që të kalosh te goca. Ha. Pastaj të vjera. Se po thoni një aku e kemi kush do të quna të afrojnë të Kesi, duhet din që kanë Sabin për para. Dhe ne në fakt një gjë duam të din. Si duja bëj Sabiani, vajzën do japi për nuse, apo do marri dhëndrin në shpi? Si e logikon ti? Po unë e logikoj të dyja, do japi edhe vajzën për nuse, po do marri dhe dhëndrin, se dhe dhëndri. Apo jo, si bie, kështu se bie... Kam për shtype do marri dhëndrin në shpi, është qik. Po, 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 ta ketë në kontrol. Thua. Se shenjë në Skopje, Sabi? Êshtë dem. Demi! Ah, protektiv, bo, ja, foli, foli, a i mërvesh. Shiko, ne përshëndesim shumë Sabianin nga studio e Why Not, a i duhet kishte qënë këtu me ne, por pikërisht dje, a i u sëmur. Unë të duket pak funny, por është e vërtet, sepse ne folëm me të, folëm me video call, na ka treguar dhe termometrin dhe ka qenë vërtet me temperaturë. Po, unë kam qenë gjithë natën, natën e koka, duke... Kështu që na vjen shumë keq që nuk mundi do të ishte Sabi dhe përshëndesim dhe tha Busi, tha, kemi qik mirë, tha vi qokë për të kënduar një këngë. Kështë kemi qik mirë. Por që... Të shkuar e Sabi. Kemi Kesi këtu, dritën e syve të tu. Kesi zemra ime. Pyetja e fundit, Sabi e takon mamin? Po normal që takon. Mardhënje? Një mardhënje shumë të mirë. Mardhënje shumë të mirë. Është një mardhënje shumë perfekte që nuk rallë herë ndodhë në Shqipëri, ose edhe në gjithë botën. Ka një lë respekti për njëri tjetëri, ne ka patur gjithmonë. Që momente që nuk kanë qënë do me thëmë bashkë, deri ditën e sotshme. Super! Ajo është një baba perfekt, po është edhe një krye familjar shumë perfekt. Do me thënë, aji kujdeset dhe për nënën time, për nënën e vlajt tim, për gjyshen time, për gjithë familjarët tanë. Bravo! E qëndra! Jo, po është e bukur se Sabi ka bërë një kënë, la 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 e le le le, për tu lacin ti më le, ka qurë e latë nuk i do. E keni dëgjuar që ka thënë një gjithë bukur atje në Big Brother, bërështu i lartë të bëjë në thura. Shparë të e klemi? Aha, okej, okej, okej. Po, keni një pytje? Në kemë po gati të më që të rishtë të dhëndë të shkija. Në fakt, prit njerë, prit njerë, se ka... U kam gjithë burra koma, në të thua. Prit njerë. Shiko, është që ke vështirë kjo puna, sepse në raport me Kesin, kur i erdi Sabi brënda në Big Brother dhe u ullo me disë Kesit edhe Kristit, aty ishte tamam një kryq për gjithë qunat, mbrapa, kushdo që do ke dëshirë të njëhet me Kesit. Dhe unë e paralelizoj këto me një situatë timen, për majmë një periut tjetës timës më gjunë të asë njoni. Asë njoni, asë mesaje, asë inbox, asë i telefonat, sepse thoni, kushe di kushe ka këto, kushe di kushe ka këto, kushe di kushe ka këto, së fliste asë njoni. Do me të është një situatë që është pik me, si do thik me dy presje, është përja po pik me dy presje, të lutë zoti profesor? Pik me dy? Ana. Pik me dy Ana? Pik me dy Ana. Po Nina ku është? Shte pika tjetër. Gjithse si, unë të kuptoj shumë mirë o zemra ime, se këshu e ka kjo jetë, po hajtë mu se së shjetë kjo. Yes, dhe me që pim tequila dhe unë zefëm pak, unë do thoja, do ishte momenti tani të ëmbëlsoheshim pak me çokolatat tona, që ne kemi këtu çokolatat Mon Amour, çokolatat me mbushje. E dashur zgjidh 100%. Për markë të zemër në kuqa. Yes, kemi nevojë për dashuri. Yes, zemër. Dhe në fakt kjo është e gjitha kutia jote, ose më parë shtet atë kutin tjetër, këtë duash ti. Janë fantastike. Të bëftë mirë. Mon Amour, pasticeria më e mirë. We love it. Zemra të mija. Vazhdojnë duar trotitja. Djema pa tjetër.
Jam vërtet të mi. Ja. Klevi, tasteristi, si gjithmonë. Shpërndaj çunave. Shpërndaj çunave, ju lutem. Okej. Okay. Casey. Për Kristin të kanë ngacmuar shumë, se ne s'po të ngacmuim fare. S'të kanë ngacmuar njerëzit. Ngacmuim pak, po kur nuk ju kthem përgjigje, kur kam mbaruar si gjë, nuk ngacmuim më. Është Kristi prerje të shijet e tua për një mashkull, apo thjesht ishte ai momenti, ai fling, ajo ndjesia aty brenda? Por derisa ishte aty brenda, besoj që futet tek ata meshkuj. Do me thënë të pëlqejnë meshkuj të prerja e Kristit. Nuk më kishin pëlqyer, po ndodhi që më pëlqejnë. Po mirë, pa jo këthimi, këthimi, si thonë, këthimi plakës direkte, si të ndodhi. Ti në shenjë një horoskopi edhe Luani. Pa, Luani në Qukujan edhe... Shumë e vendosur. Po më mlodhëm shumë gjëra aty brënda. Po. Edhe mendova që më mirë e mbarojmë këtu si gjë dhe nëse është aq real, aq e bukur, aq si po e bëjmë ne, sepse ishte shumë shpejt u fut babi aty brenda, takoi Kristin, më thonë u bë, e morë vetë gjithë Shqipëria. Dhe u vura shumë siklet. Nuk më pëlqente as sepse po më thonin si nuse, ke parasysh ke si ua nusja, ndej këtej, ka ardhur vjerë dhe këto gjërat më vënë shumë siklet. Më kapi një frikë shumë e madhe. Se të dhe me angthin, kupton gjëra që... Mbaroi jeta ime. Po, ishte shumë e çuditshme, thash, po pyet një sekondë sa jemi njohur. Dhe ai dhe un po po e thonin për herë që ne jemi thjesht një njohje, na lini që ta shijojmë këtë eksperiencë. Ah, pse u emocionuan çunat? Gledi, çka kishe? Ke ndonjë gjë për të thënë? Po mirë, jo në fakje të drejtë, edhe mendoj se ka të bëjë çike ajo loja me visin, ku vis pupat imitoi pak, edhe mund të ketë ndikuar pak, por diçka që vum re të gjithë ishte që ti gatuaj e zemër. Shumë. Njerëz shoqëria jote jashtë, të kanë shkruajtur njerëzit e tu, apo ndonjë djalë që mund të kesh patur ndonjë marrëdhënie flirtuese më përpara, të shkruanin me të pyet për shembull që po ti që paske qenë nuse për shtëpi me vërtet, e nëse pas kemi ditë, gatu dhe ma pas të ambientin e se të jetosh në një shpi me kamra, shikon tjetërin se si është në habitat shpije. Po, pa filtra, sepse gjitha të ditë aty brënda, do dilje nga vetja një moment. Jo, unë kam qënë, unë dhe në përdiqëmërin ti me gatuaj, se e shioj shumë ushqimin. Edhe shëshëria ime, shëshëria me ngusht, e di shumë mishë unë gatuaj. Okay. Po, nuk është e kam provuar nga dora ime. Edhe babi nuk është se ka provuar shumë, edhe kur hyra aty tha, "Shishi tha, ti je bosi shefe, na gatuje dhe na pastroje." Tha, "Po edhe na e bën ditë për ditë shtëpia këto gjëra." Dhe do bëj. Do bëj. Tu i tani se semi para kamerave, bleçik rehato bur, bleçik. Aty po dhe s'po flas më. Po çfarë do bëj tjetër aty do gatuaj? Fair, fair, fair. E dashur Casey, ne këtu në Why Not gjithmonë kemi një lojë që quhet loja e telefonit. Okay. Është një lojë që ne krijojmë situata të ndryshme, i skenojmë situata dhe përshtatemi me anë të një telefoni sikur ti i përgjigjesh. Okay. Të lojë në përgjithësi e bëjnë aktorët, ku kemi patur studio. Jemi dhe aktorë, jemi bravo. Se kemi lozur dhe një film. Ah, bravo! Po, kam lozur një film para një viti. Ti ke qënë dhe premiera, e mban mend? Të kush film? Gjurmë pa shenjë. Gjurmë pa shenjë. Gjurmë pa shenjë dhe ti ke qenë nusja në fund. Ej, seriozisht. Yes! Dhe ke luajtur shumë bukur, madje dhe ke qenë. Ke qenë e para që ke ardhur, më ke marrë dorën dhe më ke thënë që më ke pëlqyer. Yes! E mbajmë shumë mirë. Bravo, më ke suksese. E mbajmë shumë mirë. E meriton! Më ke pëlqyer shumë. Gjurmë pa shenjë. Gjurmë pa shenjë. Kështu që nuk e ke problem interpretimin edhe tani. Okej, okay. Banda, bëhemi gati, jemi në Why Not dhe jemi tek loja e telefonit. Yeah.
Ku jemi në Why Not? Po që ashtë aksor, lëre. Okej, okay. Tu kemi dy situata për se cilën nga ne. Atë e kush dhe filloj e parë? Ta filloj ju? Filloj. E nisim? Okej. Okay. Casey të merë Luizi në telefon e të thot. Casey, si e? Jam të baj koncert në Shkodër. Të duan për të kënduar edhe ty. Por duhesh me marrë dhe Krisin me vedi. Si duja bash? Alo. O, Lui, si e Lui? Mirë. Mirë, jam mirë. Koncert, të vi unë. Me gjithë Krisin. Po, Krisin për qatë dua? Po, unë do këndoj. Ta marrë se bodyguard. Po, duhet me diskutuje. Okej. Roza, të telefonojmë fansat e tu, të pyesim me shumë interes. Sa i shkurtër duhet të jetë fundi për me ranë në sy, aq sa duhet dhe ku do pushosh këtë behar, në dhërmi apo në jal? Cili fund? Sa i shkurtër duhet të jetë fundi? Sa i shkurtër duhet të jetë fundi me ranë në sy. Me ranë në sy. Po pra. Okay. Me ranë çunave në sy, besoj. Aha. Alo. Oh, fans, pof, pof. O ku ke gjetë këtë numrin ti? Ah, okay. Aha. Sa i shkurtër duhet të jetë fundi? Po mira çunave në sy. Zemër, për sa kohë të kesh gjuhën e trupit sensuale, vish çat të duash i bie në sy. Bravo. Aha. Ah, tantana, e do një tantan zemër. Dashur, përshëndeta me bandës, nuk e kap moment që jam duke xhiru. Çfarë pyetje tjetër kishe? Pushimet verore? Dhërmi? Apo njallë? Jo, pushimet verore, Roza Lati, vetëm ke shkëmbi kavajës te Djama Resort. Te resorti më i mirë Conference and Spa. Pa tjetër aty i ka që gjitha shërbimet, pishin dimrore, verore, spa, për të ngrënë, Greek food, Italian food, seafood, everything. Ka ato pishat e bukura, ta si gjojë edhe ty, Djama Resort. E ke shumë kolaj ta gjesh, kërkoj në Google direkt të del. Faleminderit. Kur do shkoj unë? O, nesër! Pa tjetër të pres, bëjnë foto! Kalof shmirë, përshëndes. Ah, super! Shumë bukur. Super! Casey është momenti jot. Casey, të merë Zaza në telefon e të thotë, Casey, kam kuptuar që Biondet kanë sukses ande nga vendi juaj. Të lutem nëse mund të më thuash si mund t'i kthej flokët në Biondet dhe unë pa i dëmtuar. Do një sugjerim produktesh dhe të kush sallon që të mos mi djegi. Ai, bismila. Alo. Zaza. A, po. Do të bësh Biondet, si unë. Po pse do vish tu në Shqipëri apo s'është më lirë? Ah, shiko zemër, Bjonde në lindë, kështu që nuk bëhesh. So, nuk bëhesh. Super! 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 Unë mendoj se e zaurova situatat me ty dhe ti me mua gjithashtu, kështu që kjo ishte loja e telefonit. Alo, alo, alo! Casey, jemi në mbyllje të intervistës, besoj se u kënaqe. Pa fund. Ha, si u ndjeve këtu mes nesh? Super mirë. Është një nga intervistat... E kam thënë edhe në 2-3 intervistat të tjera që kam patur intervista shumë të bukura, po kjo është... S'ke, nuk ka koment. Aha, më i motër. Shiko, mos ty vetëm se qa... Si a kalove ku ishte kamera rek. Thuj dhe si a kalove kur nuk ka qenë kamera rek. A je kënaqë. Ja duke, bravo, okej, ja përgjigja. Superstar! Falim derit shumë, Casey, kënajsi dhe për ne të të kishim, je shumë e ëmbël. Dhe shohë që me kalimin e viteve, bëhesh më, ke më shumë vetë besim, dhe je më e sigurt, dhe nuk e ke problem fare të përgjigjesh, se më përpara ke qenë pak më easy, pak më stepur mbrapa. Kurse tani, you really don't give a f***, right? Fare. At all. No, no, no. Casey, për para se të bëjmë gjullje në emisionit, që në të kajqin pa fund, unë pytje të mija që kisha t'i bëra. Por,
ka dhe Gjoja shtoksori pyetjet e ti. Nuk është se shpëtove zemër, akoma, akoma. Kështu që ftojmë në studio Gjoja shtoksori. Tequila! Apo ishte tjetra, falë, falë. Nuk kemi nevojë për. Jemi në një sumalie në shtekesi dhe nuk kemi kohë, se dhe pak ditë na ka ngelur nga ky studim që jemi duke bërë, sepse po na ndjekin. Okej. Okay. Nëse, nëse Sabianis do kishte kaçurela, do kishte emrin Mirela? Nëse Sabianis nuk kishte kaçurela, do kishte emrin Mirela. Jo, do kishte ti emrin Mirela. Ah, un. Po që lidhje ka? Apo me rinë? Ja shtoksorë, zemër është botë më vete. Ti gjejmë lidhje në... Ti në thuaj si do kishe një emër tjetër? Si do kisha një emër tjetër? Në fakt, unë kam një emër që kam shumë qef. Gjithmonë e shpreh që kur të vi dita që unë të bëj një fëmijë, një vajzë, kam qef t'ja vendos të emër Melody. Melody? Melody. Oh! Ti bëshe bukur për të emër. Yeah! Ta kishe ti ashtu. Yeah! Shkurt Mel. Mel. Mel, hej Mel. Melo. Melo. Bukur, na pëlqen. Do t'ishin nga Vlora, do të trisni Melo. Melo. Okay. Nëse dashurohesh me një biseksual, quhesh bipolare? U me këtë gjullat e mandës. Jo. Apo? Jo. Jo. Ti e di? Jo. Jo, jo. Ti tani do të dish nëse dashur me biseksual, apo nëse është kesi biseksuale? Çfarë do të tregoj Kesi le të tregoj? Apo bipolare? Jam me çim bipolare. Po këto të tjera. Next. Nëse kënga Bye Bye do quaj Hi Hi, çe do jepje për të ngrënë atë? Mëngjes. Mëngjes, breakfast. Mhm. Mëngjesi është vakti më i rëndësishëm i ditës. Nëse do realizoj një serial Keeping Up with Sabiani ose ç'a bën dot Lagje Sabit. Do pranoj të merrej pjesë duke ditur që babi do të merrej prapë mjetën tënde ndoshta edhe më shumë se sa ka ndodhur. Pa, ishte shumë e bukur. Ne shumë herë e shprehim dhe themi pse nuk vendosim disa kamera këtu te studio jon dhe të shoj bota se ç'bëhet këtu brenda sepse ka vetëm gallata, qyfyre. Më mirë se familia Kardashian si e kanë ato. Jemi po. Why not? Why not? Okay. Casey, midis Nitës dhe Ronaldos, pse zgjodhi të ishte Tim Kiara? Oh. Mm. Po sepse me Kiarën kam qëndruar shumë aty brenda. Tim Kiara. Unë kam qënë tifoze e gjithë në fakt. Nuk është se jam darë. Edhe nuk kam qënë Tim Kiara. Ti është i kam supportuar të gjithë, si që më ka supportuar brenda. Kiara, Luizit, të gjithë më rrë. Besoni jo. Mm-hmm. Nuk besojnë ata. Po që të thëmë? Ska gjë, të studimi keqë, po është në regullë. Nëse je një ndër 100 personat e parë që do shkojnë të jetoj në hënë, do përdojnë shkrem djeli kur të shkosh aty? Po sepse, se ku feja duhet. Gjdo ditë, ta në ndalëse. Një tjetër për flokët. Nëse Kristi do i kishte flokët kaçurela, do kishte rënë fruti shumë larë nga pema? Çfarë pyetje? Nga jashtë. Imagjino Kristi me kaçurela. I shkon, i shkon ajo tu. Ne shkonin. Një pa do binte fruti nga pema. Ndoshta jo. Ndoshta jo. Jo, kaq ti shaf, faleminderit. Faleminderit. Po e shikoja akoma sepse kam qef. Po, patjetër. Faleminderit shumë, Gjoj, jashtë toksori. Mund të ikësh, Gjoj, mund të ikësh, Gjoj. Rube, egër, që ke egër zemër. Bëj dhe njerë këto fundin, yeah! Yeah! Yeah, that's it! Kjo është banda, why not? Po, mirë, mirë. Ne do kishim qef, këtë
këtu, duke qënë se kemi dhe bandën e Why Not, përmbyllje, duke qënë se kemi dhe bandën live, duke qënë se dhe ti e këngëtare, këndzirë këngën tënde, bye bye, por do të donim, të dëgjonim, mendo një këngë që të përshtatet, një këngë që ti ke qef ta këndosh, një këngë për qef në Why Not. Për qefin tim. Për qefin tënd. Why Not. Dhe këndoj një këngë sot, është hera e parë që këndoj live. Është hera e parë? Okej, kjo do një duar trokitje. Bravo! Kesi me Dini në studio në Why Not, do këndoj live këngën e saj të parë. Okej, për herë të parë. Për herë të parë. Do këndoj live për herë të parë. Po, do bëjmë një cover sot. Do bëjmë një cover. Një këngë që quhet? This Year. Edhe teksti është si çik për këtë periudhën që kam kaluar, ky vit i blessings. Këpton, kështu gjëra, bekime, gjëra të mira, të bukura. A, pa, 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 pa. Pra, dedikoj vetë. Blem për të thonë. Okej, Kesi, skena është për ty zemër, dhe kështu e shijojmë edhe ne. Blessing, money, testimony. God, they follow you, they go. This year, good news, diet, plenty, balling. God, they follow you, they go. Everything I've been wanting, manifesting for my life. Everything you've been wanting, manifesting for your life. Even before you call and don't answer prayer, my papa is too sure and no faith for your hand. Even before you call and don't answer prayer, my papa is too sure and no faith for your hand. Kaqë mirë, kaqë ëmbël, e bukur, e qeshur, ka të gjitha. Je asnjë vajzë rrezikshme. Shumë. Kishim Kesi me Dini në Why Not, duhet mbyllim emisionin. Faleminderit shumë që erdhe. Je fantastike dhe suksese për çdo gjë. Kalosh sa më mirë.